Ishin edhe mjetë ku futeshin. Sa student ke të smur në atë mega protest që zgjati 21 ditë në rrugë? Ata u lodhën. Nga ana tjetër, ka patur presione të hapura. Madje mua më ka ndodhur një rast flagrant në lidhje direkte. Një prej personave më largohet në minutë fundit nga momenti kur unë do ta intervistoja. Kisha 4-5. Dhe i vete pak më vonë. Dhe i them pse mu largove, sepse mu duk sikur nuk i pëlqeva, nuk pati frikë se mu si bëja një pyetje provokuese, më tha, dola më herët e Ora News dhe ishte nga Librazhdi. Më marrin të familjes dhe më thonë, ose hajde ose ndryshe, do kemi probleme fidanishte. Dhe i këtu ka arrit puna. Kërcënimi ka qenë i hapur. Ka qenë kërcënim në banesë. Ka qenë kërcënim apo ka qenë frikë e familjes? Kërcënim për dërguar tatimorët. Nuk i di tani çfarë e quni ju. Të kërcënim me jetë, të dalë